Të shikues të nderuar, mirëdita, jeni me edicionin informativ në portalin Preshevakom, ju njohim me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Ka filluar rekonstruimi rrugës lokale mes lagjeve Qos dhe Lutar në bashkinë lokale Miratoc. Qytetarët e të ndërgjeshëm në rast të evidentimit të zjarreve të lajmërojnë në numrin e telefonit kujdestar 1985. Malësia e Bujanocit. Nuk mjaftoi sulmi fizik ndaj familjes Bajrami nga serbët, tash edhe dënimi me burg. Ka filluar realizimi projekti që ka të bëjë me rekonstruimin e rrugës lidhëse në mes të lagjeve Qos dhe Lutallar në bashkinë lokale Miratoc. Ky projekt, sipas përgjegjësit drejtoratit për infrastrukturë dhe çështje banesore Xhelal Hasani, tani po realizohet në kuadër të planit investiv për vitin 2019 që ka të bëjë me komunën e Preshevës. Me rregullimin e ujrave atmosferike dhe me korrigjimin e trasës së rrugës, këto lagje kanë përfituar edhe një hapësirë për dedikim rekreativ në formën e mini parkut apo këndit lojrave për fëmi që do të realizohet në të ardhmen, thotë ndër të tjera Xhelal Hasani. Ka filluar realizimi projekte që ka të bëjë me rekonstruksionin e rrugës lidhësin mes lagjeve Qos dhe Lutallar në bashkinë lokale Miratoc. Ky projekt, sipas përgjegjësit drejtoratit për infrastrukturë dhe çështje banesore Xhelal Hasani, po realizohet në kuadër planit investiv për vitin 2019 që ka të bëjë me komunën e Preshevës. Sipas zyrtarit komunal, ky projekt ka gjatësim prej mbi 400 metrash e që është i rëndësisë veçantë për banorët e Miratocës. Hasani për portalin Preshevakom ka konfirmuar se përveç rregullimit të infrastrukturës rrugore, në kuadër projektit është evituar si problem edhe një pjesë e shtratit të lumit në këtë lokacion, e cila ka mundësuar përmirësimin e trasës së rrugës dhe eliminimin e kthesave të dy fishta. Me rregullimin e ujrave atmosferike dhe korrigjimit të trasës së rrugës, këto lagje kanë përfituar edhe një hapësirë për dedikim rekreativ në formën e mini parkut apo këndit lojrave për fëmijë që do të realizohet në të ardhmen, thot përgjegjësi drejtoratit për infrastrukturë dhe çështje banesore Xhelal Hasani. Qytetarët e ndërgjegjëm në rast të evidentimit të zjarreve të pakontrolluara në hapësirat private dhe ato publike në komunën e Preshevës, duhet që t'i lajmërojnë në numrin e telefonit kujdestar 1985. Në këtë mënyrë do të bëjmë parandalimin e shpërndarjes së zjarreve në vendin tonë dhe në ruajtjen e ambientit. Ka thënë intervistën për portalin Preshevakom, koordinatori i drejtoratit për situatat të jashtëzakonshme, Nejmeddin Ahmedi. Cili do tjetë sugjerimi juaj, këshilla, për gjithë qytetarët e komunës e Preshevës, se i përket parandalimit kësaj dukurie, nëse nuk do të ndezin zjarre në për hapsirat publike, për pastrimin e tyre nga mbeturinat, cile do tjetë metoda, plani B? Qëfar duhet bëjnë ata? Ata qëfar duhet bëjnë? Ma i spari, mbeturinat si mbeturin duhet të mblidhen edhe përmes ndërmarrjes mëravica të dërgohen aty ku e kanë vendin. Po, ekzistojnë forma dhe metoda shumë të thjeshta me të cilët për shembull qytetari i ndërgjegjshëm që është, që bën dhezjen e një hapësire të kufizuar të vogël, ai duhet me qenë prezent tanë kohën derisa ai bëri apo ajo mbeturin të djeget. Ne kemi raste për shembull kur ai e dhez orën e cila ka qenë e korrë nga gruri, edhe dhez edhe shkon me i kryen punë tjera, edhe do thot zjarri fillon të shpërndahet në mënyrë të pakontrolluar. Do thot kemi dhezje e zjarrit të kontrolluar edhe të pakontrolluar. E kontroluar është kur personi apo ndihmësat e tij janë aty dhe janë gati të intervenojnë në qoftë se del nga kontrolli ai zjarr. Ne kemi rastin për shembull kur një pronari të bletave në mes të rrugës autostradës dhe rrugës së vjetër ku për personi i pa identifikuar ka bë dezjen e kalameve apo stërnishtës dhe me atë rast janë shkatruar më pak se 60 koshiqe të bleteve. Ai është dëm edhe nga aspekti moral edhe nga aspekti material shumë i madh. Kemë edhe dëme tjera, intervenime, ne si shërbim, çka mundemi me bë? Ne dalim në teren edhe e regjistrojmë dukurinë,
kur të kthehemi në zyre e bëjmë një shenim zyrtar me të cilën e vërtetojmë se ajo ngjarje me të vërtetë ka ndodhur dhe pala apo qytetari duhet t'i drejtohet organeve kompetente për kompenzimin eventual. Do thotë na nuk jemi bukfalisht shërbim që dhezet zjarri shkaktuaj dëmin në shtëpi edhe shërbimi ti kompenzon dëmet. Jo, na nuk kemi punë me të hodha, na kemi punë në teren, ne jemi si organ apo si shërbim preventiv me parandalu. A kur të ndodhe veç, e kemi numrin e zjarës fiksve, të cilet janë 24 orë kujdestar, plus tash në komunën e Preshjevës të ndërtesa e ish mbrojtjes populore, funksionon edhe shërbimi i informimit në kuadër sektorit për situatat jashtëzakonshme i Vrajës, edhe qytetarët thjesht pa harxhime, nëse vërejnë dhe një zjarë, duhet të lajmërojnë në numrin 1985, pra 1985 shumë letësht, edhe lajmërojnë zjarën, edhe ata ndërmarin masa, naftojnë neve, majspari iftojnë zjarë fiksit, naftojnë neve edhe organet tjera të cilët munden me kontribu në parandalimin apo në zvoglimin e pasojeve të shkaktuara nga zjarë. Ndërmarja publike Moravica do të filloj me grumbullimin e rregull mbeturinave në basin lokale Rainës. Muajt e fundit është gjetur një kompromis pozitiv në mes të drejtuesve të pushtetit lokal Preshevë, ndërmarjes publike Moravica dhe basis lokale Rainës që edhe banorët e Rainës të jenë të kyçur në sistemin e grumbullimin mbeturinave në mënyrë të organizuar si dhe të kontribojnë në ruajtjen e ambientit jetësor. Ndërmarja publike Moravica do të filloj me grumbullimin e rregull në mbeturinave në basin lokale Rainës. Si pas drejtuzve të kësaj ndërmarje publike, grumbullimi mbeturinave fillon nga data 28 prill në ore 7 mëngjezit, ku njëherit luten banorët Rainës që kazanët e plehrave të i vendosin para shtëpive të tyre, para se të kaloj makina ndërmarjes publike Moravica. Me këtë nismë, si pas zyrtarëve të Moravicës, do të filloj një bashkëpunim i mbarë për një Rainës më të pastërt. Muajt e fundit është gjetur kompromisi pozitiv në mes drejtuesve të pushtetit lokal në Preshevë, ndërmarjes publike Moravica dhe basis lokale Rainës, që dhe banorët e Rainës të jenë të kyçur në sistemin e grumbullimin mbeturinave në mënyrë të organizuar dhe për ruajtjen e ambientit jetësor. Ligji për mbrojtje shëndetësore lejon dhe obligon për zgjedhjen e mjekut personal për kontrollim dhe terapi. Këtë informacion zyrtare ka publikuar edhe drejtori i Shtëpisë Shëndetit Preshevë në Preshevë, Driton Saliu. Saliu për portalin Preshevë.com ka konfirmuar se për muajin maj vitit 2019 janë publikuar edhe oraret e mjekëve në praksën e përgjithshme dhe në pediatri. Ligji për mbrojtje shëndetësore lejon dhe obligon për zgjedhjen e mjekut personal për kontrollim dhe terapi. Këtë informacion zyrtare ka publikuar edhe drejtori i Shtëpisë së Shëndetit Preshevë në Preshevë, Driton Salihu. Saliu për portalin Preshevë.com ka konfirmuar se për muajin maj 2019 janë publikuar edhe oraret e mjekëve në praksën e përgjithshme dhe në pediatri. Në këtë mënyrë, si pas Saliut, pacientët do të jenë të informuar për mjekun kujdesar që do të jetë në qendër, ndërsa për bashkësit lokale, mjeku do të jetë në dispozicion çdo ditë. Një informacion që ka të bëjë me komunën e Bujanocit. Tre vite më parë, familja Bajrami nga Suharna e Malsisë Bujanocit në pronën e tyre është sulmuar nga një grup serbësh nga komuna e Vranjes, me të vetmin qëllim që dhe familja vetme shqiptare të dobohet nga Malsia, e cila sidopak me aktivitetet bujqësore është e vetmja që po mban gjallë këtë pjesë të komunës sonë që dita ditës po zbrazet. Pas tre viteve, gjykata e Vranjes vendos që të shpallë fajtor njërin nga djemtë e Bajram Bajramit të cilët e sulmuan në pragun e shtëpisë tyre. Në bazë të akt gjykimit të ekzekutuar të gjykatës së lartë të Vranjës, Fitim Bajrami 30 vjeçar është dënuar me 8 muaj burgim. Tri vite më parë, familja Bajrami nga Suharna e Malsisë Bujanocit në pronën e tyre është sulmuar nga një grup serbësh nga komuna e Vranjës, me të vetmin qëllim që dhe familjen e vetme shqiptare të dëbojnë nga Malsia, e cila sidopak me aktivitetet bujqësore, është e vetmja që po e mban gjallë këtë pjesë të komunës që dita ditës po zbrazet. Njëri nga anëtarët e kësaj familje, Ilmi Bajrami, ka thënë Preshevë.com-it se presioni
i qetnikëve serb dhe shtetit më kriminal në Evropë, Serbisë, nuk ka të ndalur. Ne jemi njëra ndër familjet e pakta që me mund dhe sakrifici jetojmë në fshatin Suhar në Malsinë e Bujanocit. Tri vite më parë shprehur Bajrami na sulmuan dhjetra qetnik serb me vetmin qëllim që të na dobojnë nga trojet e tona sërgjyqësore dhe të zbrazin Malsinë nga shqiptarët. Sot pikërisht pas tri viteve gjykata e Vranjës vendos që të shpall fajtor njëri nga djemt e Bajram Bajramit, të cilët u sulmuan në pragun e shtëpisë së tyre. Në bazë të akt gjykimit të ekzekutuar gjykatës së lartë të Vranjës, të cilën e zbaton gjykata themelore në Bujanoc, vllau i Ilmiut, Fitim Bajrami, 30 vjeçar, është dënuar me 8 muaj burg dhe me para në shumën prej 208.000 dinarësh. Vendim ky që nuk i lë shpresë Fitimit dhe fëmijëve të tij që të jetojnë në vendlinjen e tij, është shprehur vllau. Doganjerët në datën 24 prill 2019 në bashkëpunim me policinë kanë parandaluar kontrabandën e më shumë se 340 kg marihuan të fshehur në tavanin e kamionit frigorifer. Droga e zbuluar rreth orës 20 në vendkalimin kufitar Shit, ku për kontroll të detajuar është ndaluar kamioni frigorifer me targa të Vranjës. Doganjerët më 24 prill 2019 në bashkëpunim me policinë kanë parandaluar kontrabandën e më shumë se 340 kg marihuan të fshehur në tavanin e kamionit frigorifer. Droga u zbuluar rreth orës 20 në vendkalimin kufitar Shit, ku për kontroll të detajuar u ndalua kamioni frigorifer me targa të Vranjës, sepse është konstatuar se shenja, gjithsesi plomba dhe lokatori ishin dëmtuar. Plomba doganore dhe lokatori janë tipare doganore, qëllimi të cilave është mbrojtja maksimale e gjitha ngarkesave që kalojnë nëpër Serbi. Lokatori ky është një sistem për monitorimin e dërgesave e cila ndikon drejt për drejt në paprekshmërinë e përmbajtjes e cila garanton sigurinë dhe redukton në mënyrë drastike shkallën e kontrabandës. Sapo të vihet re se karakteristika doganore janë të dëmtuara, kjo do të thotë se ka pasur një kontakt të paautorizuar me ngarkesën në transport dhe duhet çasje të menjëhershme dhe një kontroll të holseshëm. Doganierët në vendkalimin Shit kishin vërejtur dëmtime në saj të cilët një kamion i ngarkuar me goma të destinuara për tregun gjerman u shoqërua për në vendkalimin kufitar Batrovc, ku është e mundur për të kryer një kontrollim të holseshëm në skaner. Analiza e skanerit tregoi se ka pasur parregullsi në tavanin e rimorkios së kamionit, që është një shenjë se doganierët kanë nevojë për të inspektuar pjesët e kondestuara të automjetit. Pas demontimit, nga zgavrat e tavanit të kamionit, janë gjetur 246 paketime të marijuanës të mbështjellura me shirit nxehtës, pesha përgjithshme e 340.230 gram, droga konfiskuar, një shofer 34 vjeçar dhe një kamion i janë dorëzuar policisë dhe prokurorëve për procedurë të mëtejshëm. Të nderuar të rishikuesi që kjo e tëra se përket edicionit informativ, portalin Preshova.com, ju falemderojmë për momentin, bashkë miru takofshim.